Dhe ja, mësove i gjë nga unë. Ty jo, ja. Tymin nga unë mësove. Nga ty jo, ja. Tymin, tymin, nga unë mësove. Dhe mora dhe konfirmim nga këta Danoçat këtu. Po, po. Ah, po normal. Danoça janë, po, ti si. Unë s'jam, jo, po konfirmimin e more. Se kisha hall se po e manipuloj edhe këtë. Ja ku e ke? Aty e ke përballë, pyete. Është e vërtetë apo jo? Pse do kape me tymin? Po, po, s'bo fjalë. Do kape me tymin? Po provoje një herë, dil në rrugë dhe bëja bëja në një orë. Po s'jam rrugën. E para. E po këtu si rrugët e bën këtu? Atë e unë në femër kur jemi në një vend. Po pra se femra si do cigare tash se s'do mirë. Ja pi cigare, sa dush. Po tymin mos e hidh kështu drejt se. Po. Do djegi pastaj. A do djegi. Ta hudhi kështu. Tu afru afër. Mm. Ja ta bëj unë ty, se ti e di që ta bëj pa të keq. Ja, ashtu s'bë. Edhe unë e bana me nxjerr ty në vend, ja. Ça the, ti ashtu e bana. Do këpusësh papionin tash, do tërbohesh. Po atë pjesën e Elbasanit që të do t'japi kafe për çfarë? T'jap kafe, edhe, pse? Unë thash ti, do më takosh para se t'ikësh. Mm. S'ktheve përgjigje. Unë do të takoj të gjithë, në qoftë se të gjithë rrinë brenda kornizave. Mm -hmm. Unë, edhe ti kur dalësh do të takoj për vete unë personalisht. Po kur dalësh ti? Do? Do të takosh mu? Ha? Do më takosh mu kur dalësh? Do takoj. Do takoj. Shumë rregull. Pse mos takoj? Atë Ti s'ktheve përgjigje. Te dera? Ti s'ktheve përgjigje. Kur ti ikësh te dera? Ore, unë s'iki ke dera, po ti s'ktheve përgjigje. A ku do ikësh ti? Te penxherja? Ti s'ktheve përgjigje. Te penxherja do ikësh? Ti s'ktheve përgjigje. Edhe 3 ditë ka ngel ky dhe unë për dal. Përgjigje, pse nuk ktheve? Shohim si do na nxjerrësh. Ore, përgjigje, pse nuk ktheve? Shohim si do na nxjerrësh. Imagjino as për të më taku, kupton? I thash po ike, do më takosh? Ju ti i the dalë të japi kafe në Elbasan, jo, jo, i thash që këtu unë. Kur të dalësh do më takosh, ë, ore, do më takosh po nëse del. Po ë, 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 ça është? Po kjo ë. Ti po ashtu flet. Po s'fola fare. Ti veç përqeshesh di. Po. Ece, ece, ke gati rrugën. Ha që ke. Miri first. Mm. Pas ke mësuar fjalë anglisht. Miri first. Pas ke mësuar fjalë anglisht. Po, mirë që di ti je. Jo, unë s'di. Mirë që di. Unë anglisht. Unë di. Unë s'flas anglisht. Hipi mirë se në qoftë se i hahet, thuj se, është mungesë edukate. Po ha ti. Mos më hahet. Mos ha pra. Ty të hahet. Po ty të hahet. Menova për ty, unë thash po s'më hahet. Ore meno për veten një. Ore thash s'më hahet pra. Meno për veten. Po s'më hahet pra. Meno për veten. A të hahet. Ka kush meno për. Do ne përshut. Ka kush meno për. Po mal, thuj mos do ne përshut. Ka kush meno për mua. Kush menon? Kush? Do ne përshut. Gjithë shtëpia meno për mua. Apo do Gjithë shtëpia. Po normal se i bën lajka gjithë, po kush do t'ja di për ty. Kurse ti s'bën lajka. Ça bën ti? Ti ça bën ti? I bën qefi vetë. Ça bën ti? Ti ça bën? Nuk do t'ja di njeri për ty këtu. E di. Të shohësh avash avash. Prandaj jam këtu. Avash avash. Prandaj e retweetoj unë. Avash avash të shohësh. E retweetoj unë. Se ron të ty. Avash avash. Mm. Ke derë. Ke derë do të takoj. Para se t'ikësh, edhe do të përqafoj. Mere. Moli. Mol. Jo moli, se moli është mirë, po.